Unë jam shumë krenar me të kaluarën time në ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Nuk jam nga ta që i kumë bashkangjit ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Jam prej themeluzëve të parë dhe naturisht në rrugtimin e gjatë të saj e të sukseshëm, prandaj me nder krenari personale, familjare dhe komtare dhe në këtë drejtim për mua edhe themelimi u qërkës, edhe lufta që kemi zhvillu, edhe ma vënë gjitha proceset që kemi kalu, unë nuk kam që ka të bëj asë një pazar se në këtë drejtim mendoj që në ne, lufta ka qenë shumë e drejt, lufta ka qenë e pasër, kemi zhvillu e një luft kundër gjenocidit dhe aje që kam shumë e rëndësishme, unë vetëm ligjet e servizit dhe Slobodan Miloševićit kam thyrë dhe jo ligjet ndërkombëtare, si kur gjithë bashkë luftetarët e tjerë. Po në të njëtën kohë, jam shumë mirë njohës gjithë bashkë luftetarët që ju kam përgjigju ftesave për të intervistuar para qykatës. Speciale në këtë drejtim zboj për jashtim asun.